Rreth 120 trashëgimtar të ishtë burgosurve politik në bashkinë e Korçës do të përfitojnë nga fondi i miratuar nga qeveria shqiptare për këstin e tretë të dëmshpërblimeve. Kjo është bërë ditur nga kryetari shoqatës e ishtë përndjekurve politik antikomunist Dega Korçë, Vas Korgocka. Për ishtë përndjekurit ka qenë i papritur miratimi fondit për këstin e tretë, pasi ende nuk ka përfunduar kësti parë dhe kësti i dytë. Në Korçë janë rreth 100-120 veta që përfitojnë kësin e tretë. Ne nuk e pristim këtë lajmërim për arsye se nuk kam baruar së paguar i kësti i parë dhe kësti i dytë. Këta të shithonë do të ndajnë kësin e tretë. Le të ndajnë, po ama kësti i parë dhe kësti i dytë nuk kam baruar akumë. Orgocka thot se trashëgimtarët duhet bëjnë gati të gjithë dokumentacionin e duhur për të qenë përfitues të këtij kësti të miratuar tashmë nga qeveria shqiptare. Të gjithë ata që janë gjallë që jetojnë duhet bëjnë dokumenta për të saktësuar pozicionin e tyre. Certifikata trungu, certifikata lindje për atë që e kërkon kësti, certifikata vdekje për atë që nuk jeton më. Dhe të gjithë trashëgimtarët e tjerë duhet të bëjnë dokumentat, të bëjnë certifikatat e tyre dhe të gjithë, për të gjithë duhet bëjnë certifikata vdekje. Në qofë se certifikata e trungut ka 3 trashëgimtarë dhe nga këta 2 jetojnë, njëri nuk jeton, këto lekët e këtia shkojnë në buxhet. Dhe këta 2 tjerë marrin kestin e të tretë. Ndërkohë, për të gjithë personat që kanë vuajtur në përburgje, janë dhënë deri më tani 8 këste dhe pritet miratimi i këstit të 9. Të gjithë ata që kanë vuajtur vetë në përburgje, e kanë marë këstet, i kanë marë të gjitha këstet. Për të gjithë kanë mbaruar këstet, do më thënë ato 8 këste që jep të ligji. Të shi duhet filloj të ndajet këste i 9. Do më thënë, për ata që nuk, që kanë bërë mbi 15 vjetë burgë, dhe që nuk janë shlyer dot me kestet që kanë marrë me 8 keste, për arsye se si mbas ligjit, një kest duhet të ishte jo më i vogël se 1 milion lek dhe jo më i madh se 10 milion lek të vjetra. Ata që nuk shlyen dot me 8 keste, u kanë mbetur akoma për të marrë lek, se kanë bërë mbi 15 vjet burg. Ata do marrin tash kestin e 9.